Po Jurgen, siç e the Gareth Bale ishte ylli ndeshjes, por ai hyri në historinë e europianit pasi bëhet lojtari i parë pas Raul Gonzalez që humbet një 11 metrash duke goditur topin jashtë pasqyrës së Portos, diçka që nuk ndodhte prej Euro 2000-shit ku Spanja eliminoi në përballjen me Francën. Sidoqoftë Gareth Bale ka treguar që është një person shumë sportiv dhe karikon shumë skuadrën. Pas ndeshjes ai ka deklaruar se ka bërë gjithçka të mundur për të vazhduar dhe të ketë karakterin skuadra që e kishte që në fillim për të kërkuar golin e radhës. Ai është shprehur se nëse në fillim të këtij edicioni do t'i thuash që Walesi do të merrte 4 pikë në fazën e grupe, ai nuk do ta besonte, por ja ku jemi që Walesi kryeson grupin.